Babai kishte premtuar të birit se ditën e diplomimit do t'i blinte dhuratë një makinë sportive të tipit më të ri. Erdhi ajo ditë, dhe babai e ftoi të birin në dhomën e tij të punës, duke i thënë se sa ishte i kënaqur me të, sa i lumtur që diplomoi dhe se donte shumë. Më pas, i adhuroi një kuti të paketuar, i dëshpruar dhe i zemëruar kur hapi pakon dhe paratiu paraqit një Kur'an i bukur me kopërtinë lëkure. Djali me zë të lartë ju drejtua babait. Si është e mundur kjo? Flembi para e më ke blerë dhurat Kur'an? Me këto fjalë doli nga shtëpia plot i dhrim, pa u përshëndetur fare me baban. Kaluan shumë vite, ndërkohë djali u rrit dhe u bë një njeri suksesshëm. Kishte një familje fantastike dhe shtëpi të bukur, gati e kishte haruar fare baban e vetë të mëshuar. Pas shumë kohësh, kur i shkoi ndërmend për të, vendosi ta vizitonte. Por një telegram me njoftimin për vdekjen e babait dhe për lënjen e trashëgim të tërë pasurisë, atij e bëri që të nisej menjëherë në qytetin ku banonte babai i tij. Sa më shumë që i afroi shtëpisë së babait, aq më shumë i shtohej edhe pikëllimi dhe brerja e ndërgjegjes që nuk e kishte vizituar baban e tij, që kur ishte diplomuar dhe ishte larguar me i dhërim nga shtëpia. I babai, megjithatë, prapë ja kishte lënë tërë pasurinë atij. Hyri në dhomën e punës së babait për të rregulluar dokumentet e trashëgimisë dhe shikimi i shkoi në Kur'anin, që ishte po në atë vend kur babai ja kishte dhuruar me rastin e diplomimit. Me lot në sy, filloi ta shpletoi Kur'anin, kur nga i ra një zarf për të cilën kur e hapi, pa një palë çelësa të veturës dhe kartelën e autogarazhit. Në kartel shënohej emri dhe tipi i veturës dhe autogarazhi, si dhe data që ishte e posa saj dite që kishte diplomuar djali. Po a thua, sa herë e herë kemi lëshuar mëshirën dhe dhuratat e Allahut, sepse nuk kanë qenë të paketuara ashtu siç ne kemi pritur.